na mbon shumë të fort një krenari e madhe për punën e tij dhe për angazhimin e tij që e pret edhe në të ardhmen. Ai në fakt në çdo vizitë, jo vetëm në 6 maj të shkurtër, në çdo vizitë kërkon një angazhim tonën më të madh për vendin. Do të thonë një ndryshim drastik i asaj, prej një personi presidenti i cili shpalli në shtet pavarë të sovran Kosovën, për ku sot që po gjykohet për diçka tej të rëndë siç e dini. Sot kryeministri i asaj kohe, pra kryeministri që shpalli pavarësinë e Kosovës, presidenti Hashim Thaçi, është në procesin e fundit për cilin ne kemi asnjë një dyshim më të vogël që të dal fitues, të dal faqebardh nga ky proces shumë i padrejt, nga ky proces i cili është montuar për shkak të trafikimit të organave dhe në fund nuk dul që s'ka fare trafikim të organave, ishte një re zez mbi Kosovën, pra çështja e trafikimit të organave dhe tashmë nuk ka të bëj me një nuk ka të bëj fare me një akt akuzë të tillë, është shumë e rëndë, është tepër e rëndë, po në anën tjetër na mban shumë të fort një krenari e madhe për punën e tij dhe për angazhimin e tij që e pret edhe në të ardhmen. Ne jemi shumë të bindur që ai do të dalë faqebardh nga ky proces dhe ne jemi shumë të bindur që ai ka mjaft për t'i dhënë shtetit të Kosovës. Është një njerëz me një përvojë të madhe, është një njerëz me mes jashtëzakonisht shumë në botën ndërkombëtare, në botën e jashtme, është një njerëz i cili sot vrejet jashtëzakonisht shumë mungesa e tina, por në politikën, sidomos në politikën e jashtme ku e ka pas edhe angazhimin e fundit si president, pra në kompetencat e tija, dhe fatkeqësisht duhet të them që sot veprat e mëdha që ne sot i gëzojmë kanë mbetë me ato që janë bërë në dy qeveritë e zotit Thaç. Pra sot nëse flasim për infrastrukturën, e kemi pikërisht atë infrastrukturë që flasim për autostradat që nis në dy qeveritë e tina. Flasim për shkollat e shumta në anën bon Kosovës që ju nis në qeverinë e tina. Flasim për zvoglimin e papunësisë në Kosovë nga 45% në 20% pra në kohën e qeverisjes së tij. Flasim pra për rritjen e mirëqenies dhe rritjen e rrogave për çdo kategori që paguhet nga buxheti i Kosovës në kohën e tina. Flasim për fuqizimin e sektorit privat që ka ndodhur në kohën e tina. Ne do duheshim të fol edhe për shumë rezultate që ka ndodhur pas tij, po fatkeqësisht janë shumë të vogla. Ju dini që periudhën e fundit mi kemi hasën në disa vështërsi rreth organizimit të vizitave, kanë shku 3 muaj kur unë nuk jem taku me presidentin Thaçi, kanë qenë java e kaluar kur unë kam pas një vizit, pra pikërisht pas 3 muajve për shkak të disa kufizimeve të presidentit Thaçi. Vizitat e mia prej shkuarjes së tij deri para 3 muajve ka qenë të çdo muajshme, pra të përmuajshme, në një herë në muaj të kam vizituar presidentin Thaçi deri kur kanë marrë masat që i kanë zvoglu numërin e vizitave dhe kohën sa kemi qëndru brenda. Dhe mund të them që gjatë kësoj periudhe nuk kam pas mundësi që të qëndroj aty me datën 6 maj, siç kam qëndru vitin e kaluar me datën 6 maj shkurt, një ditë para përfituarit të pavarësisë, unë kam qenë pikërisht po në vizitë te presidenti Thaçi, pikërisht po për t'i kujtuar dhe për diskutuar për angazhimin e tij gjatë kësaj periudhe, ndërsa në mbrëmje më kthye dhe me datën 17 kam qenë në seancën e kuvendit, meqense e drejtoj grupin parlamentar të Partisë Demokratike, duhet të jem. Do të ndajë pak të kjo data 16, pra qëndrimit tënd me të. Po. Na shpalos shpak detajet bisedës juaj, cila ishte porosia e tij ndoshta edhe si kryetar, ish kryetari i partisë. Kryeministri, presidenti Thaçi apo kryeministri Thaçi, cilë çdo që ju referohemi, ai në fakt në çdo vizitë, jo vetëm në 6 maj të shkurtër, në çdo vizitë kërkon një angazhim tonën më të madh për vendin, kërkon një angazhim më të madh në agjendën të cilën jemi, pra qofshim në kuvendin e Kosovës, qofshim në për kuvendet komunale të cilat i drejtojmë, kërkon një punë më të madhe për shtetin e Kosovës, për fuqizimin e shtetit të Kosovës, pavarësisht që jemi parti që jemi në opozitë, gjithmonë ato që duhet ta keni prioritet agjendën tonë shtetërore. Ajo është më e rëndësishmja. Dhe pikërisht mendoj që edhe ne po qëndrojmë atu ku janë edhe kërkesat edhe të presidentit Thaçi edhe të kryetarit Veseli. Po normalisht data 6 maj shkurt, pra një ditë para shpallës së pavarësisë, vitin e kaluar thashë që me datën 6 maj shkurt kam qëndruar gjithë tërë ditën te presidentri në qendrën e paraburgimit në Hagë dhe në mbrëmje më kthy pastaj në Prishtinë. Dhe normalisht janë të japin pak emocion. Edhe kujton njëri edhe momente, kujton njëri flet edhe për fjalimin që ka pas, flet edhe për çështje të ndryshme, edhe për vizita apo telefonata me lider të ndryshëm që ka pas gjatë asaj kohe me lider të ndryshëm pra të botës demokratike, qofshin prej
sekretarit shtetit aso kohë, pra në shtetet e bashkuara të Amerikës, kryeministra të ndryshëm në Evropë, të cilët e urënin për shpallin e pavarësisë. Pra ka pas, kanë qenë ditë shumë dinamike. Sidomos pra data 16 shkurt, që po kulmoj gjithçka, po përfundon të gjithçka rreth organizimit, po përfundon të përgjedhja himnit, po përfundon të përgjedhja flamurit, agenda po diskutoj për datën 17, po definoj se cili detaj se si do të shkon, kur do të mojnë blidha kryesisë kuvendit, a do të mërë pjesë kërë ministra, po do të mërë pjesë, pasaj seonca, kështu më radhë, pra ka qenë ditë që se cili minut ka qenë definuar dhe i ditun se cili do tjetë angazhimi i kryeministrit që do të shpallë shtetin tonë, shtetë sovran dhe të pavarë. A është kjo Kosova, cilën nëse mund të e ndërën të PDK-ja, udhëheqja juaj në atë kohë, pra, sa ke qenë edhe shef i kabinetit, pastaj duke u ngritur e pastaj në përpozita ndër vite. Është kjo Kosova që ju për dy dekada, paraftyrojnë nëse mund të Për dy dekada, pra, prej çlirimit, prej vitit 99, sidomos qeveritë pas shpallës së pavarësisë kanë bërë një punë të jashtëzakonshme. Po është bërë, kemi filluar ndërtimin e një shteti nga zeroja. Pra, ju i kujtohet, ne s'kemi pas as polici, ne s'kemi pas as ushtri, ne s'kemi pas institucione, ne nuk kemi pas as një shëndetësi apo edukim siç duhet, na kemi pra gjithçka kemi filluar nga zero. Dhe normalisht sot duhet kur reflektojmë mbi punën që është bërë një punë e jashtëzakonshme e të gjitha qeverive pra që kanë qenë. Mirë po, normalisht nuk mendoj që sidomos 3 vitet e fundit e kemi një ngecë të madhe. Kush do ta kishte mendu që në një përvjetor të pavarësisë, siç i kemi këtu ditë që do ta shënojmë, vendi jonë është në sanksione nga Bashkimi Evropian. Kjo normalisht nuk është një Kosovë që duam. Nuk e duam një Kosovë e cila miqtë tonë, pra aleatët tonë, kryesorë siç janë Franca, Gjermania, e shtetet tjera të Bashkimit Evropian, sot ata kanë vendosur sanksione. Pra për shkak të konfrontimeve dhe problemeve që kanë zjerë qeveria jonë. Nuk është momentin do të sot me reflektu mbi telashe tona politike, sepse jemi në kohë feste dhe du të reflektojmë mbi të arriturat. Mirë po, normalisht që mund të bëtë edhe më shumë, mirë po, ne nuk duhet të ndalim. Urimi juaj për Kosovarët, 16 vjetë 16 vjetë shtetë, unë uroj që perspektiva për moshat e reja të rritet në këtë vend, unë uroj që mirëqenja e shtetarëve të Kosovës të rritet, shtetarët e Kosovës meritojnë më shumë, shtetarët e Kosovës nuk meritojnë të jetojnë nën sanksione nga Bashkimi Evropian, edhe në kuadër të këtij 16 vjetori, pra të shtetit tonë, unë uroj që themelues të ushtrisë qendrore të Kosovës, drejtues të shtetit të Kosovës, ata që bën të mundur që Kosova të shpallet shteti i pavarur dhe sovran, të dalin sa më shpejt nga ky gjykim, të dalin façebardh dhe të jenë pjesë e shoqërisë tonë dhe e krijimtave tona.